është mungesa ose dëshira e madhe e institucioneve për të patur një zgjidhje përfundimtare dhe afatgjatë. Unë s'jam dakord që edhe subvencionet të jetë me periudha mujore, është i mirë momental, por vetëm na jep mundësinë që ne të mbijetojmë për një muaj, dy muaj ose tre muaj. Në momentin që duhet kemi transport funksional, eficient, na duhet ndërhyrje emergjente me politika afatgjata. Dhe kemi shembullin konkret Kosovën me çmimin për kilometër. Po në rast se nuk ndodh kjo situatë, se ju jeni një muaj gjysmë në pritje, çfarë ndodh? Ne do të kemi disa autobuza të cilat lëvizin lart e poshtë, por asnjëherë transport publik, asnjëherë transport publik në nivelin e duhur që të shërbejnë qytetarëve ashtu siç e meriten. Që do të thotë nuk do të ketë më aq autobuz se sa janë aktualisht. Do të thotë do të nxirren autobuz aq sa kanë mundësi financiare operatorët. Që do të thotë një operator ka për 10 autobuz, një tjetër ka për 2, një tjetër për 20. Në varsit operatorëve dhe të fuqisë ekonomike. Bileta nuk është ndorë në operatorëve që të ndryshohet. E fundit që kemi kërkuar është... Vendim të këshillit bashkiak. Vendim të këshillit bashkiak për linja ndërqytetësa në vendim të këshillit ministrave. Natyrisht që ne nuk vendosim më shumë bileta se përcaktojmë dot. E fundit që kërkuam ishte rritja e çmimit biletës, kur pam se na mbyllën të gjitha rrugët, nuk ishte asnjë lloj subvencioni, nuk ishte mbështetje, natyrisht që ne ose duhet të lëshim këtë punë mes edhe qytetarët mos kishin që bën transporti publik, ose të kërkojnë mbretin e shmimit të biletës. Aktualisht, të subvencionimit, cili është elementi, sa është vlera që ju subvencionohet, sa përqind? Ne në subvencionuar 2 herë nga 3 muaj, është në 100 lek për liter. Natërisht ishte shumë i mirë edhe dhe operatorët... Pra subvencionim të karburante? Karburante, okay. Në 100 lek për liter. Unë ndërprej sepse mbaroj periudha 3 mujore, me 31 tetor, nga ajo periudhë deri tani ne operojmë me forcat tona me mbijetesë ekonomike, duke marr lek, le të themi, borx ose kredi të ndryshme, edhe për kredi është mjaft e vështirë se shumica operatorëve nuk marrin dot kredi sepse kanë kredi më përpara dhe natyrisht bankat shohin nivelin e të ardhurave.